Përshëndetje miq të AlexanderTV, mirë se erdhët përsëri në kanalin ton. Sot, videoja që kemi përgatitur për ju ka të bëjë me rutinën e përditshme. Kemi diku te 30 fjali, të cilat tregojnë aktivitetet që ne bëjmë gjatë një dite normale pune. Si gjithmonë, unë do përsërit 2 herë fjalin në anglisht dhe 1 herë në shqip. Le të fillojmë. I wake up early every morning. I wake up early every morning. Unë zgjohem herët çdo mëngjes. I brush my teeth before breakfast. I brush my teeth before breakfast. Unë i laj dhëmbët para mëngjesit. I take a shower to freshen up. I take a shower to freshen up. Unë bëj një dush për t'u freskuar. I get dressed for work. I get dressed for work. Unë vishem për punë. I have a cup of coffee with breakfast. I have a cup of coffee with breakfast. Unë pi një filxhan kafeje me mëngjesin. I commute to work by bus. I commute to work by bus. Unë udhëtoj në punë me autobus. I check my emails in the morning. I check my emails in the morning. Unë kontrolloj emailet në mëngjes. I attend meetings throughout the day. I attend meetings throughout the day. Unë marr pjesë në takime gjatë gjithë ditës. I have lunch at noon. I have lunch at noon. Unë ha drek në mesditë. I take a short break in the afternoon. I take a short break in the afternoon. Unë bëj një pushim të shkurtër pas dite. I finish work in the late afternoon. I finish work in the late afternoon. Unë mbaroj punë mbasdite vonë. I go to the gym in the evening. I go to the gym in the evening. Unë shkoj në palestër në mbrëmje. After the gym, I go home. After the gym, I go home. Pas palestrës, unë shkoj në shtëpi. I watch TV or read a book before bed. I watch TV or read a book before bed. Unë shikoj televizor ose lexoj një libër para gjumit. I check my alarm clock before going to sleep. I check my alarm clock before going to sleep. Unë kontrolloj orën e alarmit para se të shkoj të fle. I set my alarm for the next day. I set my alarm for the next day. Unë vendos alarmin për ditën tjetër. I lay out my clothes for the next day. I lay out my clothes for the next day. Unë përgatis rrobat për ditën tjetër. I make a to-do list for tomorrow. I make a to-do list for tomorrow. Unë bëj një listë të gjërave për të bërë për nesër. I say good night to my family. I say good night to my
family. Unë I them natën e mirë familjes. I turn off the lights and go to sleep. I turn off the lights and go to sleep. Unë fik dritat dhe shkoj të fle. On weekends I sleep in. On weekends I sleep in. Në fundjavë flej më gjatë. I do grocery shopping on Saturdays. I do grocery shopping on Saturdays. Unë blej ushqimet të shtunë. I visit my parents on Sunday afternoons. I visit my parents on Sunday afternoons. Unë vizitoj prindrit e mi të diel pasdite. I do laundry every week. I do laundry every week. Unë laj rrobat çdo javë. I play football on Sundays. I play football on Sundays. Unë luaj futboll të dielave. I water the plants daily. I water the plants daily. Unë ujit bimët çdo ditë. I walk my dog in the evening. I walk my dog in the evening. Unë nxjerr qenin për shëtitje në mbrëmje. I feed the pets before dinner. I feed the pets before dinner. Unë ushqej kafshët para darkës. I read the news after breakfast. I read the news after breakfast. Unë lexoj lajmet pas mëngjesit. I go to bed at the same time every night. I go to bed at the same time every night. Unë shkoj të flej në të njëjtën orë çdo natë. Dhe me këtë e mbyllim videon e sotshme. Ju falenderoj që ndojnë deri në fund të videos. Dhe mos harroni, nëse doni më shumë video si kjo, mund t'i gjeni në kanalin ton. Dhe nëse s'doni të humni video tona të reja, mund të klikoni butonin subscribe. Ju falenderoj që na ndoqët. See you next time.